sunt, ce sunt, ce sunt, ce sunt. Haide, ce sunt. Haide, tu, opa, așa. Am nici, să nu ducă spetacle. Ha, cu spulce nu sunt. Gensila! Potuși? Zanina? Apă rugă, nu mă! Apă rugă, haide, cu... Sabrina, pulcem de tuie? Tot apă și-mi vezi să știi atât. Ia! Și murime pe-l tine, și murime pe-l tine, și murime chioști. Dar și șorti ai landit? Sot ka ditinë dhe bën 3 vjetë e 5 vjetë. Në shajnë gratë, jo pos bënë punë, jo pos bënë. Në fshim rrugë të Tiranë, jo më të punë të shpisë. Jeni të mrekullueshëm, që sakrifikoni edhe unë kur të gjelem pa punë, maruni i vërë. Open Gangnam Style. Gangnam Style. 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선호해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해. 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해. 그녀보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해. 그런 선호해. 아름다워 사랑스러워 그래 너해. 그게 바로 너해. 아름다워 사랑스러워 그래 너해. 그게 바로 너해. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. Gangnam Style. Hani e vërsira sa të doni. Kënaqeni, kënaqeni, se këtu digjen shumë mirë kalorit. Shikor, shikor, ti kam sjell dhe syzët. Ti pastrova, ti shkëlqeva. Jam Alketa e Rand. Jam Alketa.
Ka ndru si kur mi dha syzet Sabriu për i qik. Dëgjova zërin e Sabriut pa shtythash. Dëgjova, në qovë se ti nuk e bëdhe njerë këte ekzibicion atje në majtë tavolinës juris me ata të tre, kjo nuk quhet. Se juve u shkartisët shumë e gjithë neve, pa i është një moment i veçant unikal, ju të tre në majtë e banakut, kjo ishte e papritur. Muzikën edhe njerë të lutëm, edhe njerë muzikën, edhe njerë. Na, në duke nga këse kemë marë malë për e kërë e një. Opa në Gangnam Style. Gangnam Style. Valdona! Qëngë suke bojë që ma nërë të dhënë në jëtë. Marjana, aje! Në përda shqipë me më bërdo mërë të dhënë në jëtë. Kërë që ma nërë të dhënë në jëtë. Kërë që ma nërë të dhënë në jëtë. Jo, unë mendoj që të androj vlerësimin 100 pik për jurinë e Dance With Me Albania. Mariana. Oh, sa u lodha. Po ishim lodhur shumë me Mariana, me gjithë se jemi të rinj. Robert. U lodhëm. Mariana. U lodhëm, dhe Roberti. Qo se do t'jemi 10 pik, Mariana ke gjasë se... Na e morë shpirtin. Mirë, se do t'jap dhe unë pikët kur t'bësht t'i këtu, kur t'interpretosh baletin. Këta Alketa... I bëri keqë, shef e disha, ishte mirë pa kërcy. Shumë. Ta shi që i doli pia, ta shi u ftilu, edhe jep gjashta. Kjo është e vërtet. Shna u desh. Kjo është e vërtet. Ishte shumë mirë me atë pura, me atë. Bravo, Erand, e ke kuptuar. Po si se kam kuptuar me qëtë. Shiko. Alketa, Erandi me Marianën janë karikuesit e nedvit vështira, të thoja unë, sepse janë këta që nga kanë dhënë shumë energji, nga kanë dhënë shumë humor, nga kanë dhënë dashuri, nga i dhënë të gjitha ato përbërësit e një Dance With Me, si të thosh me 5 yje, ose si të thosh të një kuzhine, hot kitchen, hot cuisine, të thoja unë. Të një kuzhinë të rafinuar shqiptare, që është shumë e rrallë. Edhe prandaj jam zakonisht gjatë, zakonisht i kënaqur që të vazhdoj të jemi dhëruar të jap nga 10 pikë. Valbona, se të dim ty për të mirë, për të urtë, për të shtruar. Ti, Valbona, kur pas nga muzikë? Valbona është më rafinuar, më kompletuar, përveç muzikës. Do dhe fityrat bukra, do dhe atmosferë, do dhe një fjallë të ëmbël, dhe qik elegancë, t'ja marrë është dorën, t'a ju përshësi për tavolinës, a bëja. E sot është bo si pramveri e bo me këtë fustanin, nuk e ditë. Pramvera se limlari. Po kërkon 10 pikshin, e gjitha është për 10 pikshin. Gjitha këto Valbona ti nuk i ha, së unë të di për të zgjuar. Dhe këtu do të testoj edhe njërë tjetër, do bëjt test inteligencë Valbona. Se sa funksionon kjo gjë? Është takuar mikrofoni, Valbona. Mikrofoni, me gjitha të kërcim, mos shkëputesh edhe mikrofoni, s'do t'ishte mundur. Berti, unë në fakt, kur jenë atë pozicionin tim, je shumë rahat. Je aqë rahat se je pa të pikët e larta, këta njerëz lumturohen sepse e meritojnë sigurisht dhe knaqen, mirë po jepim drejt fundit dhe unë nuk do doja t'isha e kursyër, po do doja t'isha e drejtë dhe të bëj disa ndarjet në të cilat nuk i kam shumë për zëmër, por jam e detyruar. Pa qartë. Pa diskutim, Arandi dhe Mariana nuk jam për qartë, Berti. Valbona, pasi të gëzimi të mori një hje, por të të vërtet se kur do qashë. Sepse më mori atë rolin që unë e dua shumë dhe isha shumë rahat me atë rolin. Më prishi Valbona mua këto
12 javë. Shiko, Valbona, që është e mirë zemër, bëje, edhe pse e bëjnë gjithë. Sigur gjithë ne të bëjmë diçka të mirë. Ai është poster ta bëjë si gjithë tjerët. Bota do ishte ndryshe, po pikërisht se e bën një tjetër një të mirë, ne s'duhet ta bëjmë atë të mirë. Gjëja mirë bëhet, e keqja mos bëhet. E qartë. M'keni vënë morës juve të dy. Jo, Valbona, ti që ndrove vetja, Valbona. Ne t'kemi mytë me dashuri, Bona. Jam duke bërë test psikologjik, më the. Test psikologjik. Edhe personaliteti. Edhe Ernadi për më bënë test psikologjik. Un po të bëj test shpirtëror, zemër. Ernadi. Ajo psikologjike është pa. Duke dalë ke e vërteta, duke dalë ke e vërteta, pa diskutimi, jo e një qift. Pikët, i adhurushëm, jeni një qift i adhurushëm, vërtet i keni dhënë jetë. Atmosferë, kemi qeshur aq shumë dhe unë ju falenderoj nga zemra për këtë gjë, dhe për netët e bukura dhe për çdo moment të bukur që ju na keni dhënë. Duke nisur ke pikët, unë do t'ulem një pikë. Do t'ulem një pikë. Ulu ku dush, vetëm ti të rrish rehat. Ne do t'ulem sepse mendoj. Mos të vrasin ndërgjegjja mbas spektaklit. Kjo është e rëndësishme. Ky është presion. Që të flesh gjumë të thush po. Bona 2 pikë ulu ai natë. 2 pikë ai natë. Jo, nuk do më vras, nuk do më vrasë sepse mendoj që e kam bër, ju kam vlerësuar ashtu siç e kam menduar sigurisht, por sot duke nisur, duke parë dhe pa kërcimin që shpesh herë u bë të lëmsh, do të shkoj në nënt. Lëmshi ishte pjesë e koreografisë, në e kam su Albi. Ato i ta e është të gado busi. I lirë. Parës të të zgjasë më shumë. Në qofë se ju do ishtë në vëndin tim. Po. Në sinceritetin më të plotë, sa pik do t'i jepje vetësh? Një sekundë, një sekundë, shë një sekundë. Në sinceritetin më të plotë. Me sinceritetin më të plotë, qofë se do isha unë në vëndin tënë. Po. Do gjykoja të gjithë performancën, nga minuta, nga sekundi një që kemi në skenë, deri në sekundin... Kuptushëm, pra ndaj dhe unë të vura në pozitën time. Po. Dhe po të pyjës ty, në sinqeritin më plotë, qëfar pikë do t'i jepi ti vetës tënde? Unë vetës time do t'i kësha dhonë pa tjetër 12 pikë. Po një sekundë. Kjo nuk është e sinqert, kjo nuk është e sinqert. Po duke qeni liri, do i jepsha 10 pikë, se do i zbritësha 2 pikë për nëj paqartësit vogël. Edhe njërë tjetër, nuk më tregove e sinqert. Në qofë se ti të ishë në vëndin tim, dhe të gjykoje vetën tënde, sikur ti nuk e njëhe vetën tënde. Po, që ti jemi sinqert, unë nuk konkuroj për drejtor teatrit, operas dhe baletit, se është i lirë kërni atë. Lërë drejtorin e teatrit, më jep përgjini më të sinqert. Po të shiku e vlerëson si qëri të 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 të. Një sekund, mbetet nërmjet me dhe teje. Qëpa pikët të thuash? Okej. Jo, nuk do japë. Njështë do japë kësha vonë vetës. Vërtet? Po. Jepja Marianës. Nëndë. Dhe se pollëm për sinceritet, a? Atërë me qëzët ti dhe një, të pas sinqet, sepse prapë... Nga ana ime, unë prap kuptova të sinqeritin e duajtur. Jo, i sinqert fare, se unë e disa prova kam bo. O, vërtet? Problemi është, ka artist që në prova nuk japin gjë, përse ngella ke mikrofonin. Ka artist pasaj që në shfaqe shkëlqenë, që si janë ngrit njerëzit në përloxha, në kom, janë gjithë. Bravo. Shive, që botë. Pra ndaj unë i vetë, teknikisht i vej vetës njësh, i sinqert me ty. Po të gjo, këtu po luajme atë rolin e, si thonë, strategjisë. O do t'i ja vetës 12 pikë, o do t'i ja vetës 1 pikë. Sa për Marjana, sa për tha 9, ti dhe një, unë do t'i heqë njëshin që ti më dhe, dhe t'u japë 8. Po, ka shi mu du kjo gjoja si kurem ke pazar i ri. Bravo! Falim derit. Apo, apo, ma jep me kaq, ta jap me kaq. Gjelin edhe me 8 pikë nuk e kapim do të se ka shku shtrejnë. Gëzuar për shumë vjetë shqiptarve, falimderit juris, se këto ishin pikët e fundit që ne morëm. Jo, t'i gjokë. Rovë Shberti që ishe ta pëson dhe t'kishe qenë shdo javë, do këshim pa gjona më të mirë ndër. Asa i mirë ndër. Shto pute. Edhe që a putë kotë, je prapi mirë. Marjana, kujdeso se nuk e dim se po një shkoj djerë se të shurë gati djali. Jo, unë duat themi jasa të puthet. Le të puthet. A, do puthet dhe mua? Le të puthet. Unë sot
për 12 puntata, 11 puntata sa puntata puntat që jemi, Erandit nuk i kam bërë asnjëherë kompliment dhe asnjëherë nuk kam shfaqur dashurinë. Erand Soli, un po ta shpreh tani. Je shumë i mirë. Të dua. Faleminderit. Nuk jemi në fronin e mbretit, po jemi mbretër dhe me 0 pikë këtu në Dance with Me. Mariana dhe Erandi.